Bllokohet 27 ton mishpule në Durrës, i arsyeja. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka vijuar me kontrollet e ngarkesave me produkte shtazore nga importi, në kuadër të masave të gjithanshme për sigurinë ushqimore. Trupa inspektuese DRAKU Durrës ka bllokuar një kontener me ngarkesë 27 ton mish fileto pule që vinte nga Brazili dhe pas analizimit të mostrave kanë rezultuar me precedent salmonel. Sa më sipër AKU ndaloi hyrjen e ngarkesës në sasin 27 ton mish fileto pule në territorin e Shqipërisë dhe kthimin e saj në vendin e origjinës. Gjatë këtij viti nga AKU janë bllokuar dhe kthyer në origjinë dhe 7 kontener të tjerë me 180 ton mish. Numri total i ngarkesave të importuara nga Brazili gjatë kësaj periudhe të vitit është 259 kontener, secili prej të cilëve është kontrolluar e analizuar me rigorozitet. Kontrollet efikase të shoqëruara me cilësinë e analizave janë garancie plot që produktet që futen në treg janë të sigurta, njofton AKU.